Zonja dhe zotri, përshëndetje, mirëserdhët në Ora Sport. Në këto ditë festive, natyrisht, kemi dhe një kampionat bukur. 5 javë para se të përfundoj, gjithçka shikojmë gola spektakolar. Ngrihet Partizani, bie Dinamo. Nga ana tjetër, Vllaznia fiton me Sforco, me Skënderbeu. Tirana ende nuk është kampion matematikisht. Nga ana tjetër, do të kemi dhe kronika interesante, shpërthimin e Teutës, hat-trik nga Hebaj. Je me Dorisa Keçanin dhe me shumë të ftuar në lidhje Skype në për Europë. Përshëndetje Dorisa. Mirëmbrëma Altin. Një përmbledhje duhur e saktë dhe doja të thoja. Faleminderit për vlerësimin. Asgjë, të lutem. Do të thoja që ky emision do jetë shumë voluminoz, kështu që ka shumë gjëra sot. Ka shumë gjëra. Surpriza sot. E diti që në eventat kryesore, përsa i përket olimpiadave, gjëja më e rëndësishme është siguria. Gati gjysma e buxhetit të këtyre eventeve shkon për sigurinë dhe Shqipëria do të organizojnë 25 maj eventin më të madh sportiv në histori. Patjetër. Si do jetë siguria? Prezantohet. Direkt do pyesim sigurisht Naim Dani. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Administrator BBS Security, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Si do jetë siguria? Më shkas kurt. Nga juridikti. Pak, një fjali. Po patjetër që siguria do jetë në maksimale. Dhe është dhënë garancia pranë UEFA-s që çdo gjë do shkoj sipas planit të organizuar nga UEFA. Okej. Okay. Eduard Gjupa, specialist futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Pyetja është do jetë Europa. Si do jetë Europa? Shkoj në atje. Luft atje për një vend në sallonat e mëdha të futbollit evropian. Jo, normal është, konkurenca është shumë e fortë. Me katër ekipe që të cilat kanë dalë, dihet që edhe Kastrioti tashmë në garë, le të themi. Patjetër. Kastrioti e tham që para dy javësh, është ngarë edhe dikush nuk e besoi, po mendoj që është edhe Kastrioti ngarë. Pavarësisht pjesës tjetër, licencimit, janë pjesë tjera që janë pjesë teknike. Okej. Okay. Alban Tafaj, trajner futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Specialist, natyrisht trajner i Tiranës, si futbollist e gjithë me radhë, detyra të rëndësishme tani organizative. E ja nish. Edlira Jaupaj, drejtoresha e burimeve njerëzore në Federatën Shqiptare të Futbollit, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Përshëndetje Edlira, është personi i cili kualifikon njerëzit që duhet të futen në federatë në punë, i shikon si vini, i shikon filtri i parë i federatës. Është lehtë të futesh në federatën shqiptare të futbollit apo duhet të kesh ide për futbollin dhe si bëhet ky filtrimi? Varet nga pozicioni, filtrimi ka disa faza. Gjithsesi nuk është e lehtë, duhet të plotësosh disa kritere që të kalosh për të qenë pjesë. Dhe ajo pastaj ka periudhë prove, kështu që ka disa. Natyrisht. Rubin Hebaj, futbollisti i Teutës, vjen me një fitore, duhet të thënë, goxha të mirë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. 3 gola çnuar nga Hebaj, 8 në kampionat, the best season deri në këtë moment, po shkon mirë Rubin. Po. Të drejtën po shkoj mirë, jam i kënaqur edhe shpresoj të vazhdoj kështu. Dhe më e bukur është sepse Rubini nga që ka luajtur që po diun 16 vjeç, 17 vjeç kampionat shqiptar, shumë i ri e din se Rubini është 28 vjeç. Rubini 23 vjeç. Një nga këto 23 nuk e ka nisur akoma futbollin. Nga këto mund që e pyeta tani përpara. 23 vjeç. 23 u habita të pas. 23 vjeç, domethënë gjithë karrierën e pasë shumë përpara. Natyrisht, edhe tani ka arritur edhe pjekurinë që 23 vjeç, zakonisht ulmuzët shkojnë më mbrapa. Okej, okay, komplimente Rubin. Komplimente. Denjon Drenika, gazetar, opinionist, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Kështu gjeta. Zëri Kundra. Dhe kjo është e rëndësishme, nuk është dakord për gjithçka. Po, sulce. Pa Amino Hoxh. Je gati, je gati për batutën e parë. Amino Hoxh nuk ka mër burrë, sulce. Sulce mund të bëj korrigjim lidhe me Tafajn. Tafaj kualifikon trajnerët në Federatën Shqiptare të Futbollit, kështu që ka një nivel më të lartë se sa trajnerët. Zhupa të qikoj, po i busjesh për shëfës. Ja, mërë, po së është problemin e saj, po e bëra korrigimin të mamë, lidhe me... Po specialist të nivelli naturisht do t'i bërë një mirë futbolin shqiptar. Me gjatë, ne shikojmë ndeshjet, shikojmë rezultatet e kësa jave, naturisht dhe tabelin e klasifikimi, Dorisa më ndimon. Pa tjetër. Dorisa janë shumë interesante, të gjitha këto ndeshje që do vindë tashmë. Okej, ja ku kemi. Java 31, Kastrioti Egnatia 2-1, Vllaznia Skënderbeu 1-0, Teuta Kuksi 4-1, Laçi Tirana 1-0, Partizani Dinamo 3-1. Mirë, shkojmë drejt tabelës së klasifikimit, e cila është Tirana me 2 humbje, ende nuk është kampion matematikisht. E cila renditet me 66 pik, Laçi 54, Partizani 46, Kuksi 46, Vllaznia 45 pik,
Kastrioti 23, Teuta 39, Egnatia 34, Dinamo 23, ndërsa Skënderbeu me 21 pikë. Ja, edhe Skënderbeu, le të themi, nuk është ende matematikisht i dal nga kategoria superiore. Zhuba, si e pe këtë javë? Ishte javë e vështirë, ishte nga gjitha skuadrat, qoftë nga skuadrat e kryes të tabelës klasifikimit, po qoftë edhe të fundit. Mendoj që Tirana nuk po i buzëqesh akoma ajo që mendonim javën që kaloi. Është skuadër që cila është skuadër elitare. Këtë javë kishte Laçin përballë, një skuadër e cila e justifikoi mënyrën e fitores, skuadër e cila ka bërë mirë, domethënë gjithë edicionin, ka pasur një nivel të lartë, por mendoj që Tirana nuk duhet ta uli marshin sepse në filozofinë e Tiranës, gjithë ecuria e vitit që ka qenë me nota pozitive duhet të shkojë deri në fund, mendoj unë, është si një nxënës i mirë që në fund fare duhet ta justifikoi domethënë pjesën teknike. Ta faj, me jetë, nuk t'jep shiet mirë dy humbja radhas i Tiranës? Normal që s'jep shiet mirë, sepse është një ekip që është folur që ty për para që po del kampion, me një barazim matematikisht ishte më afër në loj për të buzëqeshur drejt titullit, me gjitha të hapat falc pak në këto momente, janë që ndodhin jo nga euforia brënda grupit, se sa nga jo që janë vetë shpallur kampion dhe normal dhe nuk është se po bëjnë ai hapë dhe aqë më tepër me një skuadrë e cila donë të konsolidoj vendin e dytë, si që është Laçi, sepse po të flasim për këtë javë, besoj që skuadrat që kam përfituar, për mua sidomos është Laçi që ka blinduar vendin e dytë, sidomos Teuta, e cila me një kundërshtar direkt që luan për Europë, si që është Kuksi, po që vetë rezikon të gogja me gollat e hebajt, besoj që ka bërë, është javë që besoj që fletë për Teutën, në shkjo javë që fletë për Teutën, dhe një javë për Dinamon që besoj me këte humbje që ka pësuar, ishte momenti që ishte, besoj stacioni fundit për Dinamon dhe besoj dhe Dinamon është që dërgojnë në kategoria. Ju shkoni në përstadiume, keni, letë themi, pjesëmarrjen në çdo event, lejojnë ju të flisni për skuadrat dhe për futbollin? Po, patjetër, më zonë. Sepse, mbaj mend, isha në një event, ishte një security, ishte kamera gjatë gjithë kohës, nuk shikonte eventin fare, vetëm gjithë personazhet. Dhe kur të kam këtu, të them, mase bëj gabim që të pyes për topin, apo kur shkon shtëpi, ule, shikon emisione televizive, shikon golat, shikon analizat, se më duket vetëm që kap njerëzit cilët kanë një problem me rendin në për stadium edhe mos e ka bojt plus teknikisht. Ja, unë nuk kap njerëzit dhe mbaj rendin. Nuk e di që bënë, mbaj regullin në për stadium. Ka disa struktura që kapë njerëzit. Topin e shikon? Njerëzit nuk kapën kur, njerëzit këshillohen. Ok, dakord, e kuptoj këshillimin, po vizualisht. Atere, unë të garantoj që asin ndeshje nuk e kam pa live, stadium. Po? Për të vetë mërësujë se mu më kap tensionin ndeshjes. Dhe thot kjo? Që do të thotë, ne gjithë shofim ekranin edhe janë gjithë të kënaqur. Një backstage i ndeshjes, një organizimi i ndeshjes nga ana e sigurisë ka një punë shumë voluminoze. Okej, do shkojmë atje, po unë po të pyesja pak për futbollin, se jemi te futbolli. A e shikon? Shikon rubrika sportive, shikon çfarë bën kur shkon në shtëpi, shikon ndeshje? Unë të garantoj që gjitha rubrikat sportive i shikoj. Një, të gjitha lajmet sportive që panorama sport unë i kap online, nuk bëhet fjalë. Prisja që ta thoje te ora Ora New Sport. Atë lexoj unë, po... Prisja të thoje këtu në emision. Jo, masë ishte dhe koqidencë, por vetë ardhja jemi këtu të regonë që unë jam i knaqër, këtu dhe ndje më mirë. Kam pas dhe oferta... Dorisën e ndje, këtë zdo djelë. Kam pas, po pa tjetër. Kam pas dhe oferta tjera nga televizionet tjera dhe s'kam pranuar. Ok, mirë, kushtë është dukur nga ekipet që t'kallem për shtypje? Me thënë drejten, unë më ka po për shtypje Kastriotit, një fazë 3-4, super. Po të kështë e lujtë shu dhe fazë dhe parë 2, sot e kështë e kampion. Me një masht të tjilë. Si ka mundësi që, si e shpjegon bashkimin kemik të këtyre lojtarve? Unë jam me simpatizant i trajnerëve të ri me të Andretën Sulqe, i trajnerëve të ri shqiptarë. I kam dhe shumë miqe, që vetë puna më ka bërë, më kam 12 vjetë që mërë me aktivitet, dhe vetë puna ime më ka bërë që të kem shumë miqë trajnera që ishin ish futbolista. Me pëlqenë ajo entuziasmi ati trajnerit të Krujës, ati Qeles. Emiliano Shela. Êshtë shumë entuziast. Dhe aje me pëlqenë me tepër se është entuziast dhe kujtonë se akoma është lojtarë në fushë.
Mbase po futet një gjeneratë e re, drejtë me Neti. Sinqerisht, ke Gjethsheun e tre një kampion, më pëlqen. Për shezi diskutohet se është konfirmuar kampion, po futet një gjeneratë e re. Më pëlqeu Laçi, një rikthim shumë i bujshëm me këndeshën që bëri me Tiranën, një lojë shumë e bukur. Një super lojë dhe blindoi veten e dytë. Më pëlqen shumë Teuta, sidomos të ndeshje. Po, vetëm, ne do shkojmë të gjithë kronikat, po e di që ka qenë kjo javë, ka pas shumë klas. Pak golat më të mirë, 3-4 golat e javës që ne i kemi veçuar, Erin, të lutem, cilat kanë bërë diferencën, parabol e jarëzakonshme, Dacit nga anë tjetër, Cara ka bërë të njëjtën gjë, kemi pasur dhe gjë, i gol kryevepër të Ebajt me kokë, kemi pasur ndesh Guindo tek Laçi, çka gole është kanë qenë. Ti shikojmë një çik duhet të shijoj, ti shijoj të gjitha. Natyrisht nga momenti moment që na i konfirmojnë këtë, si ke parë këto gola të Zhuba? Ekzekutim fantastik. Po? Mhm. Që presim që niveli të rritet dhe e dyta un jam ke filozofia që sa më shumë gola të ketë, aq më shumë i shërbim futbollit. Dhe kryesisht futbollit shqiptar. Ka pas klas kjo javë. Në mënyrën se shkoi kampionati, pak vështirë të pranoj që klasi ka qenë i lartë. Ne kemi një Tiranë shkëputur që prej fillimit, tani i ka mbetur qeshja se buzqeshin e pati kur filloi java parë. Veçoi Krujën, vërtet ka bërë përshtypje, nuk e di çfarë thanash pati Kruja, çfarë entuziazmi futi, po Kruja është për të përshëndetur. Për Laçin kam një keqardhje të madhe sepse pikërisht kur duhej që të synonte Kreu. Në rrethimin e dytë ke Llafin, jo të parin. U po flas për gjithë kampionatin. Pikën pikën pas ka bërë mirë, tani ka bërë. Pikën kyçe kur duhej, që të synonte Kreu në rrap me Tiranën 1-4. Nuk më duket se ishte i përgatitur që të synonte më lart. Për golat. Mirë është që ti bie pak më shumë portës, ti lën këto të cicmicet. Këtë do ta kisha më shumë dëshirë ta shija si pse jo si futbolli i viteve 70-80, që porta nuk isha aq e largët. Në përgjithësi si kampionat, ndoshta vetëm për Krujën do të jepja një pikë pozitive për pjesën e dytë të tij. Okej, okay, mirë. Okej, okay, tani do ndjekim pak kronikën për mbledhjen e ndeshjes mes Vllaznisë dhe Skënderbeut dhe rikthehemi për ta komentuar. Denjon, që të pyes pak për sa i përket Vllaznisë, shkon Skënderbeu atje, Gega me deklaratë e cila lë diskutim, duhet lush për llogarinë tënde apo duhet mendosh ndaj kundërshtarit? Skënderbeu duhet fillonte me kohë të luante për veten. Tani është fundi dhe çfarëdo që thot Gega mua më duket për fat keq pak e pavlerë, nuk ndryshon gjë. Nëse Skënderbeu do luante për veten, besoj se nuk do të ishën këtë pikë. Por ndoshta të gjitha rrethanat e krye të Skënderbeut bën që ai të katandiset këtu. Kështu që këto të Gegës janë më tepër është një lloj etike për të thënë që janë ne po luajmë për veten si prishim punë kujt. Ai këtë Gega këtë style, le të themi, e ka pasur të Partizani. Duhet të avozoj njërin nga Në të pranishtu të ndosha i ka bërë dëmë Amerika që fletë ka qavur. Taktikisht si e pe Vllaznin, shkon me vështirësi të zona kundërshtare, a të goli, a kryon rast, e si e shikon në atë, le të themi, manovrën jo, në mendoj, ekipit? Në zonën e 20 metrave ka probleme. Do më thënë, filtrimi i sulmuse do tjetë me kujdesum dhe mbi gjitha sulmi shpejt ke Vllaznia, në base është mënyrë graduale, base filozofia të ranjeri që kanë pasur më përpara, e ka bërë mënyrë graduale, kështu që nuk ndryshon me njëra, do një filozofi tjetër, zgjedhje lojtarëve të cilët kanë sulm, mbase kanë karakteristika të cilët luajnë me shpinë nga porta më shumë se janë triblues brenda zonës, kështu që mendoj që ka probleme. Prodhojnë, ja. Po kjo pjesa finalizimit mbase sulmuesi aty duket. Edhe nëse është më i qetë, duhet të jetë para portës. Ne do të diskutojmë bashkë edhe për le të themi për shumë gjëra që janë shumë interesante, po duhet të flasim edhe pak për futbollin, sepse është e gjerë. Si ke raportet me topin? Vetëm i merë në pyetje atje te zyra e burimeve, apo shikon, të pëlqen, ke ndjesi? Shikoj, më pëlqen. Ma di babi im ka qenë me Flamurtarin, Vjerin e ka me Partizanin, vetë më pëlqen Tirana, të them drejtën, dhe Laçi, okej. Edhe ti në përshëfët i që ke full sport. Altin. Po nuk është se rrim... Një detaj, është delegate... Jam ndërko delegate UEFA-s, shu që di, do me thënë, di go gjanë. Di më shumë, se që më ndonë. Po është e tjetër, ajo, por që e ndjek sportin. Ne do shkojmë në një lidhje në Itali, të flasim pak me Alba Kepin, sepse ka qenë kjo javë shumë e çuditshme.
Për super agentin Rajola, përshëndetje Alba. Mirëmbrëma Alba. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mino Rajola, lajmi që pushtoi gjithë botën gjallë, më pas thanë që fillimisht thanë që është larguar nga kjo jetë, më pas është i gjallë, më kanë vdekur 4 muaj dy herë në afatin kohor të 4 muajve. Si është perceptuar ky lajm në Itali? Për le të themi për një super agent i cili kishte të drejtat ekskluzive të shumë futbollistëve të mëdhenj. Në fakt, edhe lajmi që e vërtet i mjaft i hidhur, por dhe mjaft i çuditshëm, pasi 4 ditë para se të vdiste, patëm një lajmin e parë se ai kishte ndruar jetë dhe me thënë të drejtën dhe agjensitë më të rëndësishme italiane këtu, ne vetë, por agjensitë ndërkombëtare, e përcollëm si lajm pasi u verifikua si i besueshëm në ato pak sekonda, po më njëherë na ndihmoi mjaft spitali i Milanos, ku ai ndodhej, dhe mjeku Zangrillo, i cili është edhe mjeku personal i Silvio Berlusconi, dhe cili e përgjinishtroi më njëherë. Pa dyshim, thuhet se ndoshta mbas këtij lajmi fake fshihen dhe ato historitë e fundit të jetës së tij, pasi jo pak herë ka qenë goditur nga media për disa raste apo dhe nga hetime të ndryshme për shitjen e disa futbollistëve të njohur. Pra ka qenë disa herë në vëmendjen e këtyre. Por pas statusin e familjes së Rajolës, e cili thoshte e ka bërë jetën e futbollistëve më të mirë, duke i dhënë atyre përparësi, duke i dhënë vlerë, duke i dhënë një pozicion caktuar në klub. Është një, ka qenë njëri genial për sa i përket këtij misioni që e ka pasur si imprenditor, mund ta themi si përmarrës i jetës së një futbollisti, pasi nuk ishte vetëm menaxher, por menaxhonte të gjithë jetën e tyre, jo vetëm futbollistike, por dhe ato personale apo ato skandalistike të Kronikës së Zezës, të Kronikës së Rosë, pra të gjithë në 360 gradë që ka jeta një futbollisti, pasi sido që ne jemi përqendruar në të çka ata bëjnë apo shfaqin në fushën e futbollit, gjithçka lëviz pranë tyre, pasi janë njerëzit më të fuqishëm edhe më të pasur të momentit. Flasim edhe pak për titullin e Serie A, ç'a ndodh? Në Serie A, unë para titullit kam dëshirë time personale, uroj që me 25 maj në atë fushën e stadiumit Tiranës të vi skuadra ime zemrës, që është Roma, dhe bëj mjaft tifo që Roma të fitoj këtë titull dhe të luaj finalen. Pra, sa e bukur është Roma, Roma të vinë Tiranë, do vi dhe unë me Romën, sepse vërtet është një nga ëndrat më të bukura ta shoh skuadrën. Atëherë do ta intervistosh Special One këtu në press conference, po erdhi Roma. Po shpresoj, pse jo. Okej, okay, për titullin dhe pak për shqiptarët, legionarët shqiptar që shkojnë atje, ka shumë mase Aslani, Bajrami, në kërkon Napoli, lojtar cilët tashmë po bëjnë mirë në kampionat. Tani çdo mercat futbolli ka përpara të premerkatën, e cila pa dyshim me të vërteta dhe gënjeshat e saj lëviza të gurët apo nën gurët e këtij tregu për të bërë edhe për të çuar apo për të shprehur dëshirat që futbollistët kanë. Ne urojmë që këto lojtarë shqiptarë të arrijnë aty ku ata duan, por padyshim dhe një herë themi tek roli menaxherit që disa herë këto lajme janë vërteta, disa herë janë dëshirat e futbollistëve që cilët përmes menaxherëve i përcjellin tek mediat edhe për dhënë apo për të lëshuar sinjalin se un kam dëshirë të vi këtë skuadër apo kjo skuadër ka interes për ta blerë këtë lojtar. Megjithatë, siç e keni ndjekur dhe ju, jeni specialist më akoma shumë të mirë se unë, ne dini mjaft mirë, pra se ne po kemi një thuash një brez të mirë futbollistët shqiptar, të cilët janë formuar në ekipet italiane që në grupmoshat e reja dhe tash po shfaqen në ato vitet e tyre në skuadrat e Serie A. Alba, dhe diçka, kush e fiton kampionatin italian? Që ta mbyllim. Po Inter, themon. Shiko, dëgjoj duart rokitje nga erindi, nga regjia, dhe gjithë atje dhe ishin sinkron, merdi dhe në kufje dhe nga të... Ka shumë t'i vëzik. Okej, okay, mirë, të falenderoj për këtë lidhje, do jemi sërish në lidhje tjera Alba Kepi nga Roma. Falenderit, Alba. E fiton Interi apo ja? Si? Êshtë gosë me drejë limi mejli. Se, kush e fiton nga menatin, me gjishim? Interi, thëmë do. Me këtë i fëzë në... Dali kam qef të fitoj Milani. E kuptova. Unë me Juvën, po Inter është më afër. Mirë, rikthehemi tek tonat, shikojmë dhe ndeshjen tjetër. Partizani Dinamo. Ta shikojmë dhe rikthehemi.
Ngrihen të kuq fundoset Dinamo. Gjupa, si e komenton? Mua vjen keq për dyja skuadra sepse do priset shumë më shumë, qoftë ke Partizani, qoftë ke Dinamo, po megjithatë Dinamo dihet tani. Da e mendin, tani shkoj një rong, këtë jo andej. Ka qenë me të dyja, s'ka që të bëj. Tani duhet të kemi objektiv. E kam da mundin për atë punë, se normalisht më përpara kam Partizani sa Dinamo, por mos harrojmë një gjë që fati keq i Dinamos që i ra me Partizani këtë ndeshje, që të zbriste, të humbiste edhe shpresat kryesore që mund mbeteshin për sa i përket ecurisë së këtyre 5 javëve të fundit. Mendoj që Dinamo e kishte marrë të drejtim kishte kohë dhe mendoj që ajo që është më kryesore dhe mundësia që u dha që Partizani ishte me 10 lojtar, nuk e justifikoi që mund paktën të merrte një barazim, po përsëri humbi, kurse Partizani ka bërë resuri shumë të mirë. Mendoj që është më e qetë për sa i përket këtyre javëve të fundit, ka marrë rezultatet e duhura, pavarësisht ngarkesave fizike që ka pas, qoftë në kupë, qoftë në kampionat, por ajo që është më kryesore mendoj unë që ka fituar edhe disa lojtarë të cilët erdhën në merkaton e dimrit, të cilët i japin garanci për sa i përket sidomos repartit të mesit fushës dhe repartit sunit për edicionin e ardhshëm. E kuptoj. Alban Dinamo tani me këtë ndeshje verdikti i menaxhimit keq skuadrës. Dhe absolutisht kjo është. Ndërkohë nga ana tjetër është një skuadër që ka flitet dhe nga kontratat dhe nga opinioni sportiv dhe nga njerëz brenda klubit për gati 1 milion euro dhe me 1 milion euro dhe dash nga kategoria është menaxhim skandaloz i klubit. Trajneri italian nga 18 pikë të mundshme nuk arrit marrë asnjë. Si e shikon? Pastaj sjellja e trajnerit italian, më në afrimi i trajnerit italian është ajo është besoj një nga lajthitat më të mëdha që mund të ekzistojë të paktën te një klub si tradita siç është Dinamo. Mund gjesh një person të cilës të ta njohë mentalitetin e klubit, të jetë afër këtij klubi, të njohë mentalitetin e futbollit shqiptar dhe do ishte shumë e vështirë. Jo më të mësh një nga Italia për ta përshtatur me një skuadër e cila ishte në shpërbërje sepse kishte ç'organizim të organizuar. Brenda kësaj skuadrës kishte goxha element që i kishte edhe cilësor, por që nuk përputheshin me njëri tjetrin, po mendimi im është absolut që menaxhimi dhe trajtimi i keq skuadrës nga njerëz afër presidentit. E kuptoj. Okay. Dorisa? Hebaj, të lejohet besoj të. Do ta pyesim në Hebajin, po duhet shkojmë mirë tani. Emër duhen. Do të kalojmë në publicitet dhe do rikthehemi sërish. Jemi rikthyer, flasim për kampionatin shqiptar të futbollit, por natyrisht flasim edhe për zhvillimet më të fundit dhe përgatitjet që po bën Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me UEFA-n për eventin më të rëndësishëm. Risia është që do të kemi 400 vullnetar, po që ti marrësh ata nuk është e lehtë. Ju keni vajtur çdo universitet, keni trokitur, keni folur, sa e vështirë është i rekrutonin thonjza këta njerëz. Praktikisht ne kemi nisur punën që në nëntor. Në komunikimet vazhdueshme me UEFA-n, filluam e lançuam si program në fakt në janar dhe më tej nisëm komplet procesin e rosterit që kemi për pjesën e aplikantëve. Aplikuan që në fillim patëm kujtë aplikime, por ishin kryesisht të huaj. Dhe kjo u pa sepse është nga kultura e vullnetarëve që nuk ekziston në Shqipëri. Pra ne kemi pasur dikur para viteve 90 vullnetarizmin u zhduk. U zhduk. Pse të huajt shkojmë vullnetar dhe ne nuk shkojmë? Atëherë, e para është një kulturë që duhet ngritur dhe ne po tentojmë ta ngrem. E dyta që ka dhe shumë rëndësi është që eventet ata i njohin. Këtu për herë të parë bëhet një event i tillë dhe ne kemi tentuar të shpjegojmë rëndësinë. Jo, ka Edlira ka benefite? Patjetër që ka benefite. Ne nuk e kemi këtë. Ka benefite. Jo, ne e kemi dhe do ta ndërtojmë akoma më tej. Ka benefite. Me ligj duhet ta ndërtojnë? Si, duhet. Ligj për vullnetarët ka. Ligj për vullnetarët ka. Procesi i krijimit brenda çdo institucioni është shumë e rëndësishme. Ne në fakt duhet ta ndërtojmë jo vetëm për këtë rast. E kemi ndërtuar me një të ardhme, pra më tej ne do ngrim një sektor që do të jetë specifikisht për vullnetarët dhe do të jetë në çdo event që ne do të organizojmë. Do të ngelet, domethënë edhe do ngelet, patjetër databaza do ngelet, po e shfrytëzojmë këtë rast për të patur dhe më tej komplet dhe një lloj marrëdhënie. Patjetër kanë benefite pjesë për bileta, për pjesë fan clubit, internshipet, pjesë punësimit nëse do të jenë, patjetër do ketë preferencial, por duhet të plotësojnë kriteret gjithmonë. Më tregon se kur ke vajtur i ke folur për të parë, besoj si shqiptar nëpër universitetet kanë thënë pyetja e parë ka qenë how much is it? E,
Okej, të zdo të tregoj. Êshtë zero, po zdo të tregoj. Atere, pages me kesh nuk ka. Nuk bëhet fjalë për pages në shifër, por ka shumë benefite. Pra është bazë materiale, janë trajnime. Për mua trajnimet janë shumë të rëndësishme, pra duhet që të kesh një uri dhe këto një urit ngelen në Shqipëri. Dhe dyta është certifikata, që është akoma më trendy nga pjesa e universiteteve. Ajo ka qënë kryesisht që e ka tërhequr. Por, ka një gjë, në momentin që ata hynin dhe kuptonin se që ndodhë të këtë programi vullnetarve, aty e kuptonin që vërtet, realisht do të shijojnë dhe do knaqen. Për post që do marrin, do të shijojnë dhe do knaqen. Unë kam insistuar... Në djallë vavë dreqje e mori që nuk janë dhe lekët, sepse ku shkon ti në stadium vetë, ti pagun i bilet, dhe shkon atje. Në këtë mënyrë dhe shijojnë dhe takon dhe organizosh, janë tuaj. Duhet jetë shumë interesante. Pa titër që ka, përveç asaj, ti do në bështesësh një ekip shumë të specializuar. Dhe gjatë për e ditve, akoma më te për mëson. Pra është një eksperiencë që nuk ta jep asë gjikundit tjetër përveç se këti eventi. Në karirën të ne kemë bërë vullnetarizmin? Po, unë e kam bërë. Kur kam qënë studenta e po, të shpje e fëmijës e kam bërë. Po, e kam bërë. Dhe aty kemë suar? Kam suar pa tjetër. Kam suar në gjdo moment. Dhe studentët tanë duhet kuptojnë që duhet të marrin jo cash, jo në vlerë monetarë. Duhet të marrin gjërat e tjera shumë shumë sësa kjo. Ajo vjenë, është rrugës. Por ne në fillim duhet të jemi kështu. Dhe qarë është interesante, është se në gjithë webin, që akoma e kemi, dhe akoma aplikantët vazhdojnë dhe aplikojnë, ka rritë 2900 ku mbi gjysmën janë të huaj. Qarë? Dhe ne, gjithsesi, kemi dhe në prioritet vetëm shqiptarve. Pra të huaj në kemi 3 ose 4, që kanë qënë me rekomandim nga UEFA dhe kanë patur eksperiencë për gjithë proceset që bëjnë, pjesa tjetër janë gjithë shqiptarë. Oke, ju keni pas një dhe i javë sensibilizu, se keni folur, keni diskutur, keni qenë media, keni qenë prezent. Tashmë, duke dëgjuar, ka dhe njërës tjerë që edhe zgjojnë interes në tyre për të marrë pjesë. Duan të marrin pjesë. Jo çdo ditë e merë vesh në koreale, çdo njëri programet e institucioneve të caktuar. Naturisht, kjo është diska shumë interesante, apo jo? Vazhdojnë? Është interesante, vazhdojnë. Neve përpos për zgjedhjes vullnetarëve kemi bërë dhe një waiting list, e cila vazhdojnë, sepse kemi pasur dhe drop-outs të tipit largime, dikush ka gjetur punë, dikush në atë periud ka vendosur të shkoj jashtë, dhe nga kjo i është dhe mundësia të tjerve. Pra, kemi dhe waiting list që quhet lista e pritjes dhe neve e kalojmë gjithmonë, si pas prioriteteve. Kush ka qënë? Ke, po, urdronë. Pjesë aplikimi ka qënë i lirë? Po, i lirë në web dhe shkonë automatikisht në rosterin në UEFA. Ka pasur udhëzime nga UEFA për pranim në vullnetarve tuaj ose shqiptarë? Ka pas një lojë orientimit? Jo. Nuk ka patur problematikat të tila, pra dhe të huaj dhe shqiptarët ishin vetëm, po, barabartë, vetëm në timset që kam patur unë, më kanë sugjeruar të ja prioritet vëndit. Pavarësisht tendencës tonë që kemi të japim prioritet shqiptarëve. Në qofë se kriteret kanë qenë të njëtët aplikantëve, nuk keni bërë dalime, nuk është diferencim këj që pranonim më shumë shqiptarë? Jo, nuk është diferencim, po, jo të sëqaroj, jo të sëqaroj unë, pse? Ajo, kalimin të këtu huajt, pavarësisht se kanë shumë eksperiencë, është me risk, sepse a i do të viktu, do t'i paguaj vetë gjitha, njëkosisht këdhe qështjene Covidit, që mund të dalë, mund mos dalë, njëkosisht këdhe qështjene udhëtimeve, që dhe ajo, pra nuk asigurim. Paguhet çdo gjë nga UEFA, por jo ndihma monetare. Kur them ndihmë, po, patjetër, kam mbuluar. Ju keni vlerësuar që pavarësisht ndihmave jo monetare nga UEFA, nuk përballoheshin dot kush kuan këto ndihma që mund ta aktivizosh vullnetarët tuaj? Jo, nuk ka lidhje me vullnetarët e UEFA, sepse çfarë ndodh? Secili vullnetar i paguan vetë dhe kur vjen këtu. Pra UEFA nuk paguan as udhëtimin, as diferencimin mbi bazë një udhëzimi. Neve kemi bërë diferencimin. Kriteret kanë qenë barabarta. Kriteret kanë qenë barabarta, diferencimin se nuk kemi në hetuesi këtu. Jo, më po pyes. Kriteret kanë qenë të barabarta. Jo, ka aplikuar dhe vajza Naimit. Jo, jo, ideja është që të dyja palët, si shqiptarët ashtu dhe të huajt kanë aplikuar. Ne kemi marrë të huajt që kemi menduar, pra 3 ose 4 që janë më kryesorët, dhe UEFA i ka dhe me rekomandim, po nga UEFA ka qënë rekomandimi që të ngrijet baza e vullnetarve në Shqipëri. Oke, e është munges. Këtë një strategjike në UEFA. Ka bërë një dalim. Ka bërë një dalim. Po, bërë një dalim logik, nuk është dalim një logik. Po, që ta mbyllim, sepse kemi shumë gjera për diskutuar. Jo, mbyllim, po. Vullnetarët do kënë një rol shumë të rëndësishëm. Do në ndimoj dhe neve, q
Kemi me eksperiencë. Kanë 32 role, 32 pozicione. Do një mënë bileta, do një mënë çikim në çdo gjë. Kjo që është e vërteta. Dhe sa për aplikimin, Sulçe, aplikimi ka qenë lirë. Vajza ime ka aplikuar, ka fituar. Dhe tani është pjesëmarrëse në këtë. Po ndërriu, nuk thash un po ta dija që është kishtjeni shtrënguar, nuk pyesja ka qenë lirë aplikimi. Jo, jo, ka qenë i rregull tash i sa. Un nuk vura dyshim, un vetëm pyeta ka qenë lirë. Jesh ndihmova procesin e mendimit. Për theksues për ju, ju keni kapacitete? Keni. Për theksues anën sportive të evenimentit. Nuk i përmendëm më gjona vetëm barën sportive. Sistemi mundëtar. Sistemi mundëtar që përfaqëson shef, ja, është tjetër gjë. Sistemi sigurisë është tjetër gjë. Dhe ju duhet të ndihmoni. Do shkojmë atje. Do të bëjmë atë. Do të shkojmë 2 minuta. Për shembull, UEFA gjithë pjesën e ceremonisë e bën në bazë vullnetarësh. Nuk paguhet asnjë person që të bëjë ceremoninë, koreografinë, çdo gjë. Bëhet në bazë vullnetarësh. Pra është kulturë kjo. Kjo kulturë do vitet tek neve. Vetëm atë pyeti kisha. Dhe un kam shumë. Keni bërë dallime apo jo? Jo, nuk e kemi bërë dallime pavarësisht. Kemi bërë dallime logjike, të cilat nuk na kthehen mbrapsht. Se jemi me kohën, shikojmë pak futboll, shikojmë Teutën, e cila ka shpërthyer me poker përballë ekipit Kuksit, i cili tashmë nuk ka rezultate pozitive dhe rrezikon një vend në Kupat e Evropës. Superndeshje të Teutës, një Teutë e bukur, e cila ka shpërthyer me veprime në krah me gole të bukur, ka lëvizur lojtarët Daci, Peposhi, në qendër Hebaj me 3 gola. Si u ndjet në dhomat e zhveshjes? Ndjem shumë mirë, të drejtën, siç e thash edhe pas ndeshjes në intervistë, ekipi kishte më shumë besim, më shumë entuziazëm këtë ndeshje, ndoshta kishte efekt edhe orari nga që ishte më vonë, si ti. Gjithsesi du t'i përgëzoj edhe çunat për lojën që bën, edhe ato që fillun ndeshjen, edhe ato që u futen nga stoli, gjithë ishin gatshëm të jepnin maksimumin, edhe mendoj se e tregum edhe në fush atë, edhe rezultati e tregoj. Okej, kush është pozicioni jotë më i mirë në mes në fushës, në qendër sulmit, ose në krahë, ku di unë, kush është pozicioni jotë ideal? Unë preferoj të jem në qendër të sulmit, po njëkohësisht mund ta bëj edhe një nën çfall si quhet ndoshta sepse tani po bëj. Ti lojtar zone, kur je në zonë je si kobra, tak e futesh atje për herë dhe e çon topin në rrjet. Do që të shërbejnë nga krahat, çfarë si është më? Në fakt tani ka u bën 4 ose 5 ndeshje, nuk e di ta them sakt, ndoshta që ndeshje me Laçin për kup, ndeshjen e dytë që po bëjmë ndoshta një lojë më sulmuese. Trajneri ka ndruar një farë mënyre të skemën, po luajmë ndoshta me një 4-4-2 të pastër, po tentojmë të sulmojmë më shumë edhe të furnizojmë qendrën nga krahët, gjë që ndoshta më përpara mund ta kemi bërë më pak. Ne stërvitemi çdo ditë, si në ajër, si në tokë, janë loja të sjellë momente të ndryshme, gjithsesi ajo është mendoj unë edhe është fati apo taktika e mirë e mësuar? Janë gjitha bashkë, ndoshta është edhe ajo që t'jep Zoti në një farë mënyre, ajo që ti punon çdo ditë edhe në fund momentin që gjitha bashkë bashkohen, si më thonë, arrin të suksesit, të shënimi gol. Okej, tek brezi i ri trajnerëve, futa Arapin? Natyrisht, Arapi, jo vetëm Arapi, pa aty janë jo, një brezi i ri duhet të jetë Arapi, Bledi Shkëmbi, pavarësisht se ka marrë rezultatet e mirë skuadrën, pavarësisht të kundet që ka pasur. Ata që ka bërë shkëlqyshëm është një gjeneratë tërë trajnerësh. Jo, pavarësisht lëkundet është bravo qoftë, kanë edhe kom top. Ndryshim se morën në një gjendje të shtunguar. Absolutisht. Pëlqej qetësia e Arapit sepse kanë ndërtuar me kom top dhe skuadra pavarësisht se pretendoi shumë sepse mori një ekip që ishte dhe është akoma në fuqi kampion e vendit sepse akoma nuk është shpallur Tirana kampion dhe ne kemi akoma Teutën kampione. Por që me këmë tokë dhe ka punuar mjaftë mirë dhe bidis këthimi skemës në 4-4-2 ka bërë skuadrën, ka marrë një formë dhe fizionomi, pak jo se është bërë më tepër sulmuse, sepse nuk ka rëndësi sa sulmus hudhë në lojë. Rëndësi ka sa sulmuse e ndërto ti pazën sulmuse të lojës. Në faktë unë kisha partë shumë trajnerë futbolit cilët bëjnë stërvitje, po indit që i bajta në Air Albania, po shigoja, u bëkan dhe taktika për security. Bëshin lëvizje në krah, se si duhet ta neutralizosh, se si duhet lëvizësh pozicioni. Pak mbulimet atje dhe flasim me Naim Danin. Shumë stërvitje, zoti Dani, për të arritur edhe aty taktikisht, paska taktike dhe në security? Prandaj thashë para, por para se të dalë kjo sekuritia, duhet të bëj dy keqardhje për ekipin e Skënderbeut dhe ekipin e Dinamos.
Pra kemi për veçantist për presidentin Takaj, që unë e kam një mik të vjetër, dhe për presidentin Namos. Tere, çka se dhe nga pytja zotërisë, të majmë një qikë të shpikojmë piramidën organizimit e kësa ndeshe. Çdo gjë organizohet në përmjet Federatës Shqiptare të Futbollit. Asnjë element nuk është i veçantë. Që kanë vullnetarët, që përmendi shefja, që përmendi shumë bukur, sekuritia të tjera, shëndetësia, gjitha. Është ngritur një grup punë shumë i madh, që është në backstage, që ka filluar punën që në muajin shtator. Dhe i thonë, kemi bërë trajnime të veçanta me trajnere të UEFA-s të veçantë. Qartë. Hapa sapi, unë kam trajnuar si kompani, personalisht, 35 trajnuesit e parë të këtyre djemve dhe vajzave që po trajnojmë ne tani. Dhe kemi marrë licenca të veçantë dhe aktualisht jemi në procesin e licencimit pranë UEFA-s online. Por çfarë do bëhet e veçantë? Si do shkojnë njerëzit në stadium? Do t'i heqin telefona Chelsea, ku diun lek, vetëm domethënë. Atëherë, ajo që po shikojmë është një procedurë normale. Ne unë kam për efekt të numrit të madh të sigurisë që do jetë në rreth dhe 600 burë. Të shikoj këtu si Mourinho je këtu në drejtim me trajnim. Yes, you're right. Po pra. Është një punë lodhshme, Altin më beso. Absolutisht. Ka gjeni normal. To, unë kam bërë një bashkëpunim me një kompani shtetërore sigurie që është Ilian Guard, me një pjesë të vogël të efektivit. Për arsye se është një efektiv për 600 veta që do marrin pjesa ditë. Po natyrisht do jetë policia e shtetit, sepse aty është gjithë. Jo, vetëm efektiv sigurie. Dakor, do jetë një ditë e jashtëzakonshme ose ditë të jashtëzakonshme. Edhe trajnimet që kanë qenë muave kanë qenë me policinë e shtetit edhe bashkë me neve. Me shëndetësi, zer fikse të gjitha. Vlen për ta përmendur, policinë e shtetit në të gjitha bashkëpunimet që kompania ime ka pasur gjithë Shqipërinë. Dhe më tepër me këtë, ta them sinqerisht, policia e shtetit ka një impenjim tepër të veçantë dhe ka vlerësuar. Kjo është një pjesë e çunave që janë rishtat të trajnim. Qartë. Kjo është një pjesë e kontrollit ritual të stadiumit. Janë procedurat hyrëse në stadium, procedurat e kontrollit. Do kontrollohet çdo karrige? Po, patjetër. Është domosdoshmë një procedurë. Kjo është procedura hyrëse në stadium. Është shumë në pamje është lehtë, por kjo është një procedurë që duhet do një maksimum vëmendje për të menaxhuar. Qartë. Aty është momenti i çekimit të biletës. Futesh të rështal, futesh brënda. Brënda e prejtë dikush tjetër që i të rëgonë vëndin e ules në karike. Pra, altin. Orientimin. Kontrol fizik, anti-arma, eksploziv, gjitha me nërë. Kamaruar gjitha ato. Sa rrethe do ketë, sa rrethime, sa naza? Mendojmë që do ketë dy rrethime. Rrethimi jashtë në fare, do jetë që do më menaxhohet me pika, me checkpoint nga policia e shtetit, me pika kontroli, dhe pika dy do jetë pika stewardve. Pika stewardve do jetë, është organizuar si pas standardve të UEFA-s, me checkim tiketë, çikim bilet, më fal, dhe kontroll fizik, bati kontroll. Karta identiteti gjëra çfarë? Atëherë, bileta që pritet online në UEFA ka dhe kartën. Ti merr të gjitha dhënat personale. Nuk të lejon kalimin e biletës dhe të bësh me ble biletën poshtë identifikimin e saktë të personit. Qartë. Pa ID-n, pa numrin e ID-s. Në stadium nuk e di, nuk jam kompetent të them se sa bileta do priten dhe sa do lejohet. Por paktën me bizetimet që kemi bërë me inspektorët e UEFA-s për biletat, do ketë shumë aplikime që mund të shkojnë, ashtu si thotë shefja për vullnetar, mund të shkojnë deri në 20.000 aplikime, deri në 30.000 aplikime, dhe aty është selektimi i drejtë i UEFA-s. Çfarë do jetë në një gjë kështu që do jetë super speciale, që nuk ka qenë në njerë, për lidhur me sigurinë? E veçantë. Është për të vlerësuar... Nga toka, nga ajri, ku diun kontrole, ku diun... Koordinimi tresh. Federatë, kompanija sigurie, pra forca sigurie, polici i shtetit dhe garda republikës. Dhe futëm edhe garda në mes për efekte personave vip. Ok, sa të mja për lajmin tjetër, shkojmë pak te Regi Lushkja në Moldavi. Regi, përshëndetje. Regi, mi mbrëma. Shumë shpejt u shpallë kampion, shumë futbolistë kanë luajtur në Europë dhe nuk e kanë arritur këtë. Me fatë, bajte me këmë në djath. E vërtet, mund të themi ndoshtë edhe me fatë, sepse ekipi këto është ekip shumë i fort, edhe konkurenca nuk është, le të themi, dhaq shumë me madhe sa që mund tjetë në Shqipëri, le të themi. Po aty është konkurenca e vështirë që të luash në atë ekip? Është konkurenca e vështirë që të luash, e vërtet, por që në kampionat nuk është që ka shumë diferent. Ekipe tjera, Sherifi, ekipi jonë është, le të themi, shumë mirë më lartë se ekipet e tjera. Përndaj, si ke punë në skuadrë tani do bësh, lojtar titullarë, të si po pozicionohesh? Është e vërtet, sepse kur erdha këtu isha në formën time më të mirë, të them drejtën, por ishte një pauzë që kampionati këtu fillon të pak më mbrapa, kemi filluar pas një muaj e pak, edhe konkurenca në ekip është e madhe, ka lojtarë shumë të mirë. Qartë.
Besoj se kanë ku disa nga... Ke shënuar dhe, e ke gjetur, e ke provuar dhe shijen e golit atje, me ekipin e ke lën siglën tënde. Por, nuk kam jaftu akoma që të jem titular fix. E, kuptoj. Kam të bëmë pra që të jem titular fix edhe të japë më të mjën time së tërvite që të... Dhe natyrisht Sherifi ka dhe pikëqynime përsa i përket kupave të Evropës si është shumë i rëndësishëm. Me kërë feston të regi aty në Moldavi titullin? Ke familjarët e tu? Jo, më të them drejtën këtu jam vetëm. Po? Po e kemi festuar titullin, kemi shëndje me shokët e ekipit, jemi dalë gjithë dhe jemi mbledhë gjithë ekipi, kemi pjerë diçka edhe kemi festuar... Oke, shqiptar tjerë Moldavi nuk ka? Jo, shqiptar tjerë nuk ka. E kuptoj se në çdo vend janë vetëm ti në ke vajtur Moldavia, duhet kemi lënë vetëm. Në janë duhet dalë sa më shpesh në emisionet, bëjmë pak shoqëri ndarë. Do të rejë që të kynë një. Ka, do të marrë në ekip tjetër, do e blejë. Këtu thuj e kështë sigur del vend dytë, ke shkua të jenë vend parë. Një pytje, ka në i pytje nga paneli për Regin? Regin për që përshëndetëm dhe super djallë. Ja, rëmë suksese. Êshtë super djallë, unë e një për Regi. Dhe të synuj për ekipin kontar. Me jatë të presim që naturisht kjo tjetë dhe i në trampolin për tikur diku tjetër dhe pse jo, trokasës dhe në ekipin kontar. Në ratë par tjetë i qëtë... Normalisht, e imi që të kemi si trampolin, por kërësori është që edhe unë e kam andre dhe shumë futbolist tjetë të Shqipërisë që kam andre panet pares, edhe që bëhet me punë, nuk e punuar fort. E dhe me përpjekje, ne të falenderojmë për këtë lidhje, Regi. Falenderojmë për kohën, okej. Falenderojmë. I lojtarë i cili Elban ka bërë diferencën. Ka bërë diferencën, ka qenë lojtarë kyç të ekipi Laçit, ka pasë paktën për mes fushën, ku aty Laçi kishe dhe atë meritën kërësorët një skuadrë që ishe shumë e fort qofë brënda dhe jashtë saj, dhe hikja e lushe normal që do të adëmton të si skuadrë.